E jotja! Kërkimi është i mirë me kogoditje e Ilir Krasniqit, por jo e sakt. Shkoni tani rastin për dritën që të përfitoj nga kundërsulmi. Jashari, e ka të lirë pravashtica, nuk ka pozit jashtore, pravashtica i vetmuar në kërkim të golit të dytë, pravashtica gjithë një gjuan, Darit realizoj në debutime dhe ajshënën për dritën 2-0. Nuk ka pozit jashtore edhe pse një gjithë të dilë dhe kërkojnë Lapianet, por është i bindur. Gjistari ansorë që golit ishte i regullt dhe festën drita golit të dytë. Një kundërsim klasik që i sjell një goditje tjetër Tahir Batatinës dhe tani kjo është goli i qetësisë për dritën. Super finish nga Albin Prapashtica. Vetëm pak minuta pasi u inkuadrua në lojë. Në rastin e parë që ju shfaq arrin tash